Prokuroria i kërkon gjykatës të lënë në burg 20 personat e parë të arrestuar në qarkun e Tiranës për akuzën e vjedhjes së energjisë elektrike. Mësohet se nga 21 të arrestuarit, vetëm njëri prej tyre do të jetohet në gjendje të lirë për shkak të moshës së vjetër, ndërsa 20 pronarët e administratorët e bizneseve do të mbesin në qeli. I kontaktuar nga ABC News, drejtuesi i prokurorisë së Tiranës, prokurori Petrit Fusha, tha se të gjithë personat që vjedhin energjinë me qëllim përfitimi do të izolohen në qelinë në masën e sigurisë arrest me burg. Te kjo kategori personash, sipas tij, hyn të gjithë abuzuesit që kanë ndërhyrë në macin e energjisë për të mos regjistruar energjinë e konsumuar, personat që kanë bërë lidhje direkte pa regjistruar në matës, si dhe të gjithë personat e tjerë që shfrytëzojnë vjedhjen e energjisë për qëllime përfitimi. Në këto raste nuk do të ketë tolerime dhe ndryshim qëndrimesh nga ato të policisë, thot shefi i prokurorisë së Tiranës. Si pas ti ka një vakum ligjor në lidhje me personat apo krye familjarët që nuk paguajnë energjin elektrike. Në rastet kur atyre i shkëputet energjia dhe ata përsëri e rilidhin, këtu ka një problem civil dhe jo penal. Në rastet e tilla, prokuroria nuk do të kërkojë arrest me burg në gjykat, por një mas më të but sigurie ndaj tyre që do të jetohen në gjendje të lirë. Si pas organit të akuzës, vetëm gjatë këti viti, prokuroria ka proceduar 275 raste të vjedhje së energjisë elektrike, ku 70 persona janë ndjekur penalisht dhe 50 të tjerë janë dërguar në gjyq dhe po gjykohen.